Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Jemi tek përmledhja e librit të Ibn Qayyim al-Jauziu Zadul Ma'ad. Në dersin e kaluar kemi folur për abdestin, mestet, këto gjërat. Sonte do të flasim për namazin. Udhëzimi i Muhamedit alayhisalatu wassalam rreth faljes së namazit. Fillimisht autori i librit ka filluar me hapjen e namazit dhe leximit. Pejgamberi alayhisalatu wassalam kur u ngrente me fal namazin, thoshte Allahu Akbar. Apo kjo ka qenë te gibiri fillestar që thoshte. Dhe thot, nuk thoshte asgjë tjetër para kësaj pejgamberi alayhisalatu wassalam nuk e ka shqiptuar në jetën. Fjala Allahu Akbar vllazni, duhet me pas kujdes qysh shqiptohet. Nuk lejohet mjashtu në fillim një elif. Sepse elifi, shtesa e elifit para Allah, se Allah fillon me elif, apo elifi, lë, edhe hë. Nëse jashton edhe një elif, i bjerë form pytse. E Allah, nëse thu që shto, me fjallë ki bo kufër. Qëka i bjerë kjo? A është Allahu i madhë, pëthu? Para të arsujë du të me pasë kujtës. Dhe më thonë është elifi, lë, hë. Jo elif, dy elifa. Se elifi është e. Elifi mund tjetë e, i, u, ajo, diçka tjetër, por se tek Allah është me e. Dhe më thonë, nëse bëhet e Allah, atëherë, këtu ke bo, me goj kufër dhe nuk lejohet. Po ashtu edhe të bëja. Ekber, jo. Zgjatim edhe një elif mi ashtu, edhe kjo nuk lejohet ekber. Edhe kryet puna, shtu dhe më thonë, pra atë arsye dhe më posë kujdes, kur të këndoni, dhe më thonë kur të lexoni, këtë ezanin, apo edhe i kametin. Profeti alayhisalatu wassalam, i ngrinte duar në lartësinë e majeve të veshve, e herë ndonjëherë në lartësinë e supeve. Dhe thot çfarë duke pasur gishtat e shtrirë. Të më thonë, ose që shto, pa i prek bulat e veshve, se hadithi rreth bulave të veshve, këtu është i dopt. Që kjo që shto është i dopt. Ose që shto. Tek medhhebi Hanefi, çfarë thonë? Thonë gratë kështu i fa, dhe më thonë ingritin të gbiret, apo? Ingritin duar, ndërsa mashkuj duhet me ingrit tek veshët. Jo, qoftë tek femnat, qoftë tek mashkujt është e njëjtë. Herë Muhamedi a.s. i ka ngrit në drejtim të veshëve, herë në drejtim të supeve. Po jo çështë të mjabo, si disa vllazni isha. Shë e du bote? Shto? U vlo, tamam që çështu drejt, edhe këto os, as kështu, po as çështu. Dhe më thonë drejt që shtu pak një hapsir të vogël mes gishtave, edhe ose që shtu, po jo, kështu që shtash. Hajgarëllëk nuk është. Dhe më thonë tamam drejt duhet me ingrit duart. Pastaj dorën e djathë thot e vendos të mbi shpinën e majtë. Dhe më thonë e vendos mbi shpinën e majtë në gjoks. Ka arë hadithi në gjoks. Jo që shtu, po në gjoks. Dhe më thonë që tu mbi kërthinsë. Mbi kërthins në gjoks. Pastaj thot pejgamberi alayhisalatu wassalam do njëherë fillon të namazin pas thënjes Allahu Akbar me është do më thonë njën dy dua, mirë po tek ne jenë të përhapura, është e përhapur subhanik Allahume vë bihamdik apo ajo duaja, kjo është duaja shume e gjatë. Pastaj thot profeti alayhisalatu wassalam pas lutjes së fillimit të namazit, çfarë thoshte? E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Apo kërkon të mbrojtje dhe strehim prej Allahut subhanahu wa taala nga shejtani i mallkuar. Pastaj thotë lexonte suratul Fatiha. Tek çështja e mbrojtjes prej Allahut subhanahu wa taala nga shejtani i mallkuar, kemi disa transmetime. Domethënë, nuk është vetëm e'udhu billahi minash shaytanir rajim. Nuk është. Ka edhe disa transmetime që thot e'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi. Nafthihi. Dhe vazhdon thot wa nafthihi. Domethënë, çto janë transmetime prej Muhamedit alayhisalatu wassalam, po ashtu e'udhu billahi semiul alimi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi. Domethënë, çto janë tre transmetime që duhet të thuan, nëse nuk i dim, e bëjmë vetëm a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Pastaj syneti rreth
Suratul Fatiha, thot është që gjatë leximit të Suratul Fatiha, të ndalojmë gjatë leximit të çdo ajeti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Munal. Apo? Ar-Rahmanir Rahim. Munal. Kjo suneti. Çdo ajet, munal deri në fund. Kështu është suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pasi thot, profeti alajhi wasallam, heshte në dy vende. Heshtja mes tekbirit fillestor dhe leximit. Do më thonë, ka hesht, masi që ka bo Allahu Akbar, ka hesht, o nal pak, pas taj ka filluar leximin, dhe thot, heshtja dy të djetarët kanë mendimet të ndryshme. Për cilët sa ajo ishte pas leximit suratul Fatiha, po ashtu thuët sa ajo ishte para se të binte në ruku. Më thonë, kanë hilaf, mesin e djetarëve, që heshtja e dy të është, mas suratul Fatiha, që veprohet në Arabin Saudite, tek mëdhebi Hanbeli, që i presin gjematin me e lexu surën Fatiha. Apo kuptani? Më thonë, e lexon imami suratul Fatiha, pastaj pret pak, para se më janis një sure tjetër, gjemati e thot surën Fatiha, dhe ky fillon, pastaj e thot një sure tjetër, ndërsa disa prej djetarve kanë thonë, në fund të leximit të surës, para se më rallë ruku, duhet me bo një loj, heshtje një loj, pushimi, apo? Pasi lexon të surën Fatiha, profeti alesatësam lexon të një sure tjetër. Herë e zgjas të leximin, e herë e shkurton të. Për ndonjë shkak, si që mund të ishte ullëtimi, apo në thim, do më thonë, nuk e zgjas të shumë leximin e sureve. Profeti alesatësam thot në namazën e sabaut lexon të 60 deri në 100 ajete. 60 deri në 100 ajete në namazën e sabaut. Thot e ka falur namazën e sabaut me surën Kaf. Pastaj thot e ka falur në surën, me surën Ar-Rum, e ka falur duke lexuar surën Idha Shamsu Kuwwirat, po ashtu e ka falur edhe surën Zelzela, apo me surën Zelzela që është e shkurtër, në dy rekate, rekatën e parë dhe të dytë, gjithashtu e ka falur duke lexuar Felekun edhe Nasin, derisa arriti te ajetet po ashtu edhe surën Mu'minun, gjitha këto, do më thonë, i ka përzier, dhe thotë surët, nuk ka pas një surët veçant për namazin e sabat që duhet me ledzu, përveç thotë në namazet e bajramit edhe gjumot që e ka pas surët veçant. Apo, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me falë të namazin e sabat të ditës e gjumot me Elif Lam Mim surën Sajde, dhe Hel Etakel Alel Insan, profeti sallallahu alajhi wasallam në namazin e drekës, ndonjër e zgjaste ledzimit, një veçori e namazit drekës ka qenë që Muhamedi a.s. apo namazit tjera, rekatin e parë e ka zgjatë ma shumë. Para rekatit të dytë, sa që thuë që ki pas mundësi, nëse ke qenë gjynëp, me shku mulla, me marë abdes, apo do me marë, në më thonë, gusëm, edhe më këthu në gjami, imami me qenë hala në rekatin e parë. Me shku në shpi, mulla, më këthu në gjami, edhe prap imami me qenë në rekatin e parë. Si që kështë një herë të këthej është një shpita na, mo, jo katë rekate, po edhe syneti, edhe katë rekatet, edhe dhikri, edhe kretë hupin. Po vjen i këndia që po thuti. Pastaj thot, namazin e akshamit herë e ka falur me surën Tur dhe herë me surën El Mursalat. Po ashtu namazin e jacis u e tini, tin, ndërsa muadhin e këshilante, e këshilajt e ledzante, u e shemsi u e dhuhaha, se bihisma rabbi ke l'ala, u e lejli i dha jëgshë, e thëngjashme me to, dhe kritikoj muadhin, kur janë isi me ledzun surën Bekare, pe dini që muadhin është kritikuar nga Muhamedi a.s. që ja u ka zgat namazin me surën Bekare, 49 faqe. Dy sahat i bën një rekot. Pre udhëzimit të ti, s.a.s. ishte ledzimi ploti surës. Dhe më thonë, kur e merte një sure, dhe në fond e përfundante, ishte prej, dhe më thonë, prej ledzimit të plot prej udhëzimit. E ndoshta, aje ledzon të atë të ndarë në dy rekate. Nëse ishte surja e gjatë, apo shumë faqe, shumë ajeti kishte, atër e ndonëte në rekatin e parë gjysën, rekatin e dytë gjysën. Ndërsa ledzimin nga fundi i sureve, apo nga mesi tyre, kjo nuk është transmituar nga pejgamberi a.s. edhe dy sure me një rekat nuk është transmituar rallë, për vetë se rallë. Për shembull, e ledzon suratul Felek, pas të me ledzu suratul Nas. Apo, për njëherë mja lidh, nuk ka qenë e, në më thonë, e shpesht kjo. Kurse ledzimin e njëjtë sure në dy rekate, pejgamberi a.s. e bënte shumë rallë. Dhe më thonë,
Kul hu Allahin në rekatin e parë dhe kul hu Allahun në rekatin e dytë me bo, e ka përdor shumë radh, apo si dhe më thonë, si specifik. Profeti Alisatësëm nuk cakton të përledzim dhe një sure specifike përveç si shtam Gjumos edhe Bajramit. Më thonë, këto jënë transmitime që i ka ledzu Muhammedi Alisatësëm, po jënë shumë sure që i ka ledzu. Nuk o specifiku vetëm një sure në namaz sabot dhe namazet tjera. Pejgamberi Alisatësëm, tani është pika 13, thot e ka bërë duan e kunutit në namazin e sabot pas rukus. Ka transmitime që edhe para rukus. Mirë po tek ne është një gabim që bëhet për jacip, e dini, kunuti, dhe bëhet në vazhdimësi. Pse pe bëhet në vazhdimësi? Muhammedi Alisatësëm ka bërë një muj. Pse ka bërë një muj? Që i kanë mytë ata kurrat, apo ata dhe më thonë hafëzat. Edhe ka bërë një muj ditë. Edhe ka ndërprej. Ndërsa këtu ka me të natë, tek namazi vitrit, falet të namazi vitrit, ndërsa tek shafit falet në namazin e sabahut. Tek shafit hala, tash shkon me shafit, nëse shkon mu fal, ata çdo namaz sabahut e bëjnë kunutin. Ndërsa këtu tek ne, hanefit e bëjnë në namazin e vitrit. Realisht, nëse bëhet çdo herë, ulemaja kanë thonë është bidat. Në më thonë, po, bidat është. Nëse bëhet në vazhdimësi, jo nëherë kur ka nevoj. Pastaj thot, kur ajo kalon të profeti Alisatësëm e linte, dhe më thonë fatkecia, ishte duaja kunutit kur ndodhë të ndonjë ngjarje papritur, e nuk ishte prej udhëzimit të tij sallallahu alajhi wasallam, specifikimi apo veqimi namazit të sabot me të. Dhe më thonë, ka pas raste 5 herë në ditë ka bo. 5 herë në ditë dua ka bo të kunutit brenda namazit fars. Më thonë, nuk është e specifikume, qështë është e na e specifikume, veç në vitër me bo. Po si regullë e kanë bo. Që me bo, mos me bo, thënë, po, së përdi më folë. Udhëzimi pejgamberit a se samë në formën e namazit. Profeti Alisratu Sallam e zgjaste rekatin e parë, më shumë se rekatin e dytë në çdo namaz si qëta. Profeti Alisratu Sallam thot kur mbaron të leximin heshte aqsa merr të frym. Pastaj ngrinte duart dhe thosht Allahu Ekber. E shkonte në ruku, duart i vendoste mbi kupat e gjunjeve. Kapte mirë gjunjt, apo? Kështu. Edhe normalisht 90 shkallë duhet me qenë trupi. Më thon trupi duhet me qenë 90 shkallë. Më thon drejt, jo shtremt, edhe durt me i drejtu mirë. Duart i vendoste mbi kupat e gjunjeve sikur i kishte kapur ato. Krahët i shtrinte duke mos i mbajtur ngjitur me brinjët. Se na i shohim, i mbajnë të më thonë të ngjitur me brinjët. Jo, nuk lejot. Edhe kjo kështu në tokë mi qitë këto, sepse kjo është sikur ullje e qenit, apo kjo nuk lejot. Pastaj thotë kurse kokë nuk e ngritë, as nuk e ullte, por e mbante në një nivel me shpinën. Me një nivel me shpinën e mbante kur binte në ruku. Asë kështu, pa asë kështu. Dhe më thonë në drejtim të shpinës, apo. Profeti Alisatësëm në ruku, qëfar thoshte? Subhane, Rabbil Adhim, apo, thoshte këtë dua. Po ashtu, ndo njëherë, bashkë me të, thoshte, Subhane këllahumme, Rabbena, vë bihamdik, Allahumme gëfirli. Apo e thoshte, po ashtu thoshte pejgamberi Alisatësëm, Subuhun, Kuddusun, Rabbul Mela, i keti vërë ruku. Rukuja e ti, sallallahu alaihi wasallam, ishte e gjatë sa bërja e 10 tesbihëve. Sa me bo 10 herë tesbih, sa me bo 10 herë subhanallah, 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 dhe 5 herë që kaq ishte e gjatë rukuja. Krahasone me rukut tona që bëhen. Po ashtu edhe sejdja e ti sallallahu alaihi wasallam. Ndonjëherë pejgamberi sa me zgjaste rukun dhe sejdën sa qëndrimin e këmbë, por këtë nuk e bënte gjithmonë, por vetëm në namazin e natës. Dhe më thonë, sa ishte, ta zonë nëse 10 minuta ka nejtë në kjam, 10 minuta ka nejtë në ruku. Por këtë e bënte ku në namazin e natës, dhe nuk e bënte në namazet fars. Në të shumë të në rastë, vëzimi ti, sallallahu alejhi wasallam, në falin e namazit ishte se të gjitha levizit ishin të përafërta njëna me tjetërën. Nëse ta zonë 3 minuta apo 4 minuta ka qenë në kjam, bile spaku 2 minuta e ka bo në ruku, apo e jo 3-4 minuta në kjam, ndërsa gjys minuti në ruku. Mirë po ishin të për afrta njëra me tjetërën. Profeti Alisatësëm e ngrinte kokën nga rukuja, duke thënë, se mi Allahu li men hamide, apo
duke i ngritur duar dhe e drejton të shpinën e ti. Fatkecisht, ka që pas rukus ish nuk ngritën drejt. Dhe që të takë edhe për një herbin. Sa kjo, subhanallah, pe hupish një kurtit një shtyllë të namazit. Rëziko kje punë. Më thonë, drejt du të më drejtu. Pas rukus, drejtu është drejt, tamam, deri sa të vinë ishtat në vend, pas taj bjen seshde. Të hup, rekati të hup ashtu. Pas taj, thot, pejgamberi sa sam, thot, nuk është i sakt, thot, namazin, në të cilën personi nuk e drejton shpinën e ti. Personi që nuk e drejton shpinën e ti, thot, në ruku dhe në seshde. Po ashtu, thot, pas taj, kur drejtohej, masi që drejtohej, qëfar thoshte? Rabbena wa lekel hamd. Apo, ka disa transmitime, do njerë thoshte, Rabbena wa lekel hamd, do njerë thoshte, pawe, Rabbena lekel hamd. Do njerë thoshte, Allahumma Rabbena lekel hamd. Më thonë, që të gjitha këto që i bën, nuk ka asë një problem. Pejgamberi a.s. e zgjaste këtë shtyllë të namazit, sa qëndrimi në ruku e në të thoshte, pastaj duaja e gjatë. Profeti a.s. merte të gibir, thoshte Allahu Ekber dhe shkonte në sejgjde. Ndërsa duart nuk i ngrinte. Profeti a.s. thot shkonte në sejgjde duke i vendosur së pari gjunjit. Para duarve. Kjo kemi thonë është hilaf mesin e dietarve, apo ne mendojmë që më afër të vërtetës është që duhet mi qit durt para këmbëve. Autori Ibn Qayyim el-Jauziu e ka mendimin që duhet me shku me komb dhe ku është hilafi, hilafi është tek devija, që është kuptohet hadithi i devis. Pejgamberi alayhis salam po ka thonë që kundërshton e devijën në një aspekt, sa ai qet më së pari gjunjët, pastaj këmbët, nërsa ju du të me kundërshtu miqit durt para gjunjeve, pastaj ata hilafi ka hi cilët janë komte, cilët janë durt e deves, edhe këtu ka hi, pastaj e hilafi se cila është e vërteta, polemika, mirë, po e rëndësishme është që nëse hulumtohet kjo mesele, ajo që ka të flen e bon dhe nuk ka asni problem në këtë pik. Në të shumë të në herë, po ashtu profeti a.s. me bënd të seshden me balin dhe hunden e ti e jo me rathin e qalmës. Dhe më thonë, balin e qilte edhe bënte sejgjde. Por balin edhe hundën, se një kumpo disa balin e qisin e hundën nuk e prekin, apo ka disa vizisili që janë që nuk e qisin, por nuk e qisin hundën. Në të shumëtën e herve sejgjde, hadis a.s. ka qenë në tokë, ka bërë sejgjde në ujë dhe baltë, në shtroje e bërë me degët e palmës, në hasër të bërë poprej, degëve të palmës dhe mbir lëkur të regjur. Profeti Alisasam, kur binte në sejgjde, e vendoste mirë balin edhe hundën tokë. Mirë, tamam, e ka vendosë në tokë. Krahët i largonte nga brinjët e ti. Qështu i vlasdi që? I largonte nga brinjët e ti. Po, duhet mi zgjanu. Kur je vetëm, kur je në gjemat, normalisht që duhet mi afru, sëpse s'ki qysh nuk i pengon të tjerve. Pastaj thot duke i hapur mirë aq sa shihej bardhësia e shpatullave. Më thonë bardhësia e shpatullave. Profeti a.s. thot kur ishte në sejgjde, duart i vendoste në drejtim me supet dhe veshët dhe qëndronte drejt në të. Majët e gishtrinëve të këmbës i drejtonte ka kibla, shtrinte pëllëmbën dhe gishtrinjet e as nuk i hapte, e as nuk i mblidhte. Më thonë, këmbët që shion, kështu nuk bën komët milion. Kështu? Apo? Po, mi thyqë. Kështu nuk bën, po duhet shtu që. Qështu? Po. Po në sejgjde këtë bjen, edhe të bashkuara duhet me qenë. Po, mi majtë gjishtë duhet. Qështu që? Qështu zban, a? Qështu? Kështu zban. Qështu zban. Po, kështu zban, qështu duhet që. Qështu ban? Qështu duhet. Qështu duhet, a kështu nuk ban. Kështu nuk ban. Profeti Alisasam thoshte subhanek Allahumma Rabbena wa bihamdik Allahumma gfirli. Po ashtu subuhun kudusun Rabbul Mela i këtë i vërru, pas të pejgamberi Alisasam e ngrit të kokën, duke thënë Allahu Ekber, por pa i ngritur duart, pas të ulej mufterishen, duke shtirë këmën e majt dhe ulej mbitë, mufterishen mutawarriken, është ulje vlazni, së përdi e këmë ka lëzun i dit që e pështet, apo
pështetet kjo, kështu e shtin, edhe e pështet, ju këmë ka lëzu, apo? Po, atë ditë që ju këmë ka lëzu. Dhe thot, kurse majët e gishtrin dhe i vendoste mbi gjunje e ti, kapte mblidh të dy nga gishtet e ti, gishtin e madhë dhe të mesëm, dhe formon të një rreth. Dhe më thonë, qka e bën të rrethin, që shto, e bën të rrethin, që shto, që? Bën të rrethin, që shto, edhe këto në drejtim të kibles edhe lëviste. E lëviste, që lëvizja është për pjetë, habibi, shto që? Shto që? Po, për pjetë, veç shto që? Po, për fillimit, e të hejat, e të hejat u lillaj, salavatë, dhe në fund, po, dhe më thonë shto që? Dhe më këtë këtë, po, po, po. Po, pjetë të hijatit këtë. Edhe në rekatën e dytë që, na, që ulesh, që e bën të hijatin e parë, po edhe në të hijatin e fundit, po, pre sunetit është, edhe, sunetit është, edhe shqeqimi i gishti, dhe më thonë, tek maja e gisht. Edhe në hadith ka arë që për shejtanin është ma e rëndë se sa goditja me qekan. Apo, këpëtën, sepse shejtanin nuk e ka dëshirë të uhidin Allahot, subhanehu ve teala. Pastaj pejgamberi sa sam e ngrit te kokën duke thënë Allahu Ekber, por pa i ngritur duart, pastaj ule mufterishën siç tham. Pastaj ngrit te gishtin tregues, lutej me të dhe e lëviste. Pastaj thoshte Allahu makfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni, dhe prej uzimit pejgamberit sa sam ishte zgjatja kësaj shtylle aqsa çndrimi në sejdë deri në takimin e rrodhës. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant. Estağfiruke ve etubu ilek. Allahu yushpravlef.